Pyetja e radhës është të vazhë ndërur lidhje me haxhinerë ta të shkupin. I dim se sa të vazhë kanë qenë dhe janë. Ata edhe në momentet e fundit jetës edhe parësit i pashë në gjami të dalë disa. Namazë nuk e lanë, adhërimin dhe Allah nuk e lanë. Si e kështë e komentur lidhjes? Fillimisht, Allah ishë përbleft për indërit tanë, babalarët tanë, haxhilerët tanë, për kontributin e madh të cilën e kanë dhënë për këtë islam, edhe në kohët më të vështira të monizmit dhe komunizmit, ato patëshim se Allahu asnjëherë s'e kanë harru, sejdë Allahu çdo herë i kanë bënë, edhe në kohën kur ato kanë pasur vështirësi, e sidomos në kohët e sotit, kur Allahu dhul xhelal do njërin prej tyre edhe sprovon. Nuk është pyetje vetëm haxhiu në këtë rast, se nuk është vetëm haxhiu ai i cili e fal namazin, por në përgjithësi edhe ato prind të cilët i kemi haxhin. Por edhe ato të cilët janë haxhi, ne kemi shumë shembuj në shkupin tonë edhe më gjonë, se ato edhe gjatë momenteve të randa të smujeve të tyre në për spitale, nuk e kalon namazin. Bile është një rast të cilën kujtohet, ajtash është bo për rahmet, një prej haxhilerëve tonë të njohur, i cili pa të mshku dhe të vizitojmë, edhe gajlja e madhe e ti dhe derti i madhi ti, edhe pse ishi i bon operacin kokë, edhe kish pas hukve dinë se normalisht operacioni ka qenë shumë i gjatë, edhe pyqja e parë, pasi që unë shkova të vizitoj të hoqë, kanë shku një dit e gjysë ose dit dit në mazë si kom falë që ka të baj. Ishte në komë, sa pa dalen prej dhomës, dhe më thëmë prej operacionit, edhe pyqen e parë të cilën mua më parashrej, hoqë ta që ka të baj thamë këto në mazët të cilët e kom pas të humbur vedien dhe më kanë hikë. Thash, nëse të kujtohën cilët namazë i kilon, ato do të vazhdojsh dhe do t'i falish, ashtu si kur se i din. Nëse e ki falë drekën dhe pas drekë e ki shku në operacion, dhe kur t'ka dalë gjumit, t'ka dalë nesrit në drekë, faktikisht kanë shku 5 kohë, që ato 5 kohë do t'i falish, edhe pse që janë largu, e inshallah Allahun do t'i pranon. Kemi rast njësë e ky haxhi, nuk ish i mundur edhe në kam të shkon, sepse edhe urinën, edhe nevojën e madhe e kishte me najlon, thëjtë unë abdesin si ta marrë. Thash, ti nuk ke mundësi të marrësh abdes, por të të marrësh të imum, por e lip të rrugë dalin, sepse namazi edhe në ato momente, ai nuk do të talen, sepse unë si do të dalë para Allahut nëse mu më hikë namazi. Por atë, personin në fjalë, kur e ka dertin me kse raste, atëre qka Allahut dhul xhelal neve në përkujton. Por edhe në përkujton edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse një musliman e ka dertin dhe e ka gajlen e namazit, dhe Allah ja mundësën ashtu edhe me vdek, ajë për Allah dhe dale si kur se mu falen. Bile, edhe sot, është rasti, kur një vla, dhe më thënë e ka babën në spital, Allah ishë përbleft, edhe në fotografin të cilën neve na i dërgojnë në përmet telefonit me viber, e pamë se e ka babën në spital, e lusim Allah dhe gjelal, që Allahu babën e këti vla u tanë, dhe më thënë të ashiran, e inshallah, sa ma shpet del për spitali, por nga jo që na murëm informata për ditën e sotit, në ditën e gjumë, pra pyqja ishte të gjalli vetë se si unë të kthejmë ka kibla dhe të falin namazin. Imaginom, a i shumis mund, në kam, i hupt, mundohën të falin namazin edhe në agjengje, e atëherë na du të falendrem Allahun që jemi të shnosh, të falendrem Allahun për shëndetin tonë, të falendrem Allahun për gjitha mirat të i bajmë, edhe prap një numër i matitrive tonë, nuk e falin namazin, jenë dembelen e namaz, jenë përtac edhe jenë neglijen nda këti ibadetit të rëndësishëm të Allahun dhul xhelal. Për atë në lusim Allahun dhul xhelal edhe këtë haxhin tonë të cilën e kemi për momentin në spital, por edhe të gjithë besimtarët, haxhi apo jo haxhi, të cilët mundohen të falin namazin, letë vazhdojnë me namaz, sepse namazi është dritë për këtë dunja dhe namazi dhe tjetë dritë edhe për natën e vorit. Për atë ai cili jeton me namaz, Allahu ja mundëson edhe shpirtin që adërzon me namaz. E pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, keni me vdek ashtu sikur se keni jetu, do të ngjalleni para Allahut ashtu sikur se keni vdek. E nëse na mundson Allahu te xhelal të vdesim me vepra të mira, e këtë rast nëse e marrim shembull vetëm namazin, e vdes me namaz, themi se ka vdek me shenja të mira, personi në fjalë del para Allahut ashtu sikur se ka vdek. E lusim Allahun te xhelal të gjithë ata të cilët e kemi përcjell, qofshin nga haxhit apo nga jo haxhit, fillimisht Allahu ato të cilët janë të smurt i shëron, që i badetin Allahu t'ja bajnë sikur se e kanë bo, por edhe nëse Allahu dhul xhelal cakton sikur se ka caktu për haxhion fjalë në fillim të cilën e përkujtum, sa e për momentin është rahmetli dhe ka dal për kësaj dënjoje, por gajle dhe dertin më të madh e kishte hoqë se si unë të drejtohem ka kibla dhe ta falin namazin. Allahu dhul xhelal muslimanët tonë i udhëzoft,
Allahu dhe Gjelal besimtarët ton ishpatoft, Allahu dhe Gjelal njerëzit e smur i shëroft, e lusim Allahu dhe Gjelal që aj me mëshirën e vetë neve të nakaplon e gjennet i firdausin nasip të najban.